Lyopën si lyopë si pëpo? Po lyopë apën? Apën? Apën që është lyopë? A që është lyopë? Dore në zemën mire bërë i lyopën. Po është mire bërë i lyopën? Ajde, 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 Kjo është një lop daneze. Kjo është e lop daneze, pra lop e lodhur nga kamion, ja? Lopa që jo lop, bën... Edhe kjo është e lop mirë, mirë pa e bërë lop. Mirë e bërë, kjo lop e teve. Unë e bërë në livadë, vlo. Po të e bërë në livadë, me të me këmi u pëzoni, ja? Po të? Hajtë bërë lop e bleme, pra te. Hajtë bërë. Bëje lop e në pëzoni, hajtë, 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 hajtë. Jo, s'po të njëra lopa o kali. Atëm, për përpër me kali. Mund të quajmë dhe si vich. Mund të quajmë një vich i vogël, më mire. Atëm e po kali. Kosët një kali, atëm. Po, zëni. Hajtë pa ma kali. Bëja kali të. Se unë e ti. Për kali, ja mire boni, mire boni. Ja, pa të ta bëj ma mire. Po ta bëj ma mire, pasha Allah. Stadion e katër e këta me, përse këtë gjithë, ja? Që në gaj. Klo. Kali Arab të bune, apo veç pak, se me të në krysha e ljopë, për në me nuk e bune i mirë. Kus ma se bune i mirë? Po ja dhe profa dha se bune ti mirë. Që edhe njerë për du mja u bo, leta një nga i. Ja, po kanë qepë të abo, zëtë një. Po kanë qepë të abo, zëtë një. Mirë, edhe kjo ishte një ljopë e mirë. Kërshë, pa mirë. Unë pa jonë që, jo, kjo ishte një ljopë e mirë. E filloj bukur, mirë pa e qeshura e andaloj atë. Hajtë veçani, dimo ma bo gjarnin. Qysh? Gjarnin, a dimo i bërë. I bërë Allah i lëve të gjarnin. Vish pak, jo përse s'dime ta bo gjarnin. A ka qimë prov? A përta me ta bo gjarnin. Mirë, ja përse s'ko nevoj. Po, s'der me bo gjarnin. Qysh, dhe me bo gjarnin. Jo, që gjarnin shumë. Amde. Leve poshë, zërë. E bëri. Pali dhe, Po e ka pytin dhe të sorën, a sorën. Dime po dhe sorën. Hajtë përma sorën. Ja. A që kjo sorën? Që është po sorën, allo? Ja, së di, ty vesë di. Sorën le bëri më mirë. Pa e bëri më mirë, po. Zhopën, a dime po sorën, moshko. A dime po zhopën. Leve po zhopën. Që është zhopën? Që është zhopën? është mirë kur kemi... Ha. E mirë e bëri. E mori, shtonë më mirë, po fërë më rrë. Duhet të tek që kemi... Ti bëj kajtë, ti bëj kajtë, o... E, sinqerit, më së këmë di që ki ka shumë talente. Shumë mirë kër kemi kësi trajner me shumë talente, pra multitasking, ha? Hamdi, cili ka qenë gjatë gjithë karierës tonde formacionit që e ke posë ma për shefe dhe që t'ka shku ma për shtate? Qa është ke? Si shka bunë? Maqinë me shkru, që shkrujnë maqinë, tëk, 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 tëk. Që fëtë për të bëjë edhe njerë? Maqinë, bëllo? Që kjo maqinë, o? Maqinë, që kjo maqinë, o? A mundem, gugutka? A ishte gugutka? Jo, së është, bro. Nuk qenë ka gugutka. O Zhapini? Ma një vetë, o një. Ma në veta për formacion, njëtë i Zhapini. Ma njëtë i tani pëdhune, së pëtë e për bëllë. Zdjen ma dhe? Po kush dhe me po më minë shto? Kojnë? A din do të të përë? A për cjellë? Kush dhe me po? Ti, a dhe me po? A zdi mirë me po jellë? A dhe me po jellë? O në pranë jellë? A dhe veç leta pa njellin? Që kjo jellë? Po? Sështë, jellë jo ma halë? A zdi me po më halë? Po jellë lo që ku ta pa njellë jellë ma halë, a për dhe me njellë? Hajë. Bën, hajë. E për edhe... Ma mirë, ma mirë me po E 100%, 100% është zhapë. O, që ka zhova? E, shumë mirë për imitanë, shumë mirë.